Ajme profesion është regjisor. Mirë po, këto kove të fundit, videot e ti të cilat i plasoj në rjetës sociale, u bëm virale për një tjetër gjë. E kam fjallën për Agon Miftarin, i cili vjen sonte në prive për të na folur më shumë rreth karaktereve të ndryshme që ai ka filluar të realizoj në rjetët e ti sociale, si Nani, Besi e shumë të tjerë, cila është veçanta e këtyre videove pas të cilave se cili prej nesh po të qesh me lot, e ndjekim bashkë materialin në vjevë. Pandemia bëri që shumë kush të zbuloj talentet e fshehurat të tëra. Dikush në gatim, dikush në renovim, e dikush në fusha si aktrimi apo komedia. Për dikë mirë e për dikë jo dhe aq. Komuniteti artistik këtë kohë shfrytëzoi në të mirë të vetën pas që kishin çka të ofrojnë në rrjetet sociale për dallim nga këngëtarët. E kjo bëri që publiku të rikthej syt në aktorët vendor edhe një herë. Agon Miftari, regjisori i shumë shfaqjeve vendore, u bë fenomen social me karakterët e tij. Kjo filloi krejt rastisht me ditët e para, sidomos javën e parë të karantinës, ku secilisht u menut tash çka më bëj, çesh me mush kohën e bollshme. Dhe filloi shumë rastisht me disa filtera në Snapchat. Eksploru ato filtera, atë impulsin e parë që të e filterit, okej, që këpëm do këtë si një tip i til i karakterit, që kësh me pas një qështu diçka me vest të til, ose një të folme të rajonit caktum, ose një mentalitet caktum, po ma qënë malin e një tipit të caktum të karakterit, edhe fillon me bo. Po është interesant që nuk kanë shku të zhvillu në kuptimin me fillu me diçka mandej me ndru rrugës, po qashtu që shkan fillu, qashtu edhe kan me, veç që më plëcu me storje ndryshme, me histori ndryshme. Këngëtar, eminent, Gjakovar, dhe kë revista Bravo, gjithë shkesha i parë me pjerë. Agonit të gjithë këtë kreativitet të vetin, njësë të shfaqë fillimisht dhe vetëm për rrethin e ti të ngusht, dhe asë njëherë nuk e mendoj që të kap masën, apo që do të mirë pritët nga publiko. Nisi veç për qef edhe për një shoqni shumë të ngushtë që i kisha në Instagram, dhe me insistimin e shokëve e hapa e bona publike, dhe për një moment këtë e shumë shpejt në 30.000 numri i followersave, dhe kure pash qatë pritje dhe qatë feedback që e mora për njerëzve të parin, i papritum prej anës temë, sincerisht me thonë, se nuk e dita që këmë pas një me kriju qasi emocionet të mira, pozitive, edhe thashe, okej, e pas në mundësin me bodi qka sa do të vogël, për disa njerë që kanë në përcjel, edhe në krejt këtë kohë, edhe në krejt këtë pasiguri që ju kriju, sidomos në javët e para, hupi mili, su gjehi, edhe plus përveç kësa edhe politika, ma dhe ju shtu ati presionit, thashe, okej, kjo ko ka një prej formave që unë për më isha me kontribu në një disponim pozitiv, edhe më bo si kundërshtar ose me luftu pak atë negativitetin që u filloj më shpërnda për me statusëve tjera. Si nam dash me thon dash ja. Kur diçka e bukur shfaqet dhe merr zemrën e publikut, presioni shtohet. Në disa raste edhe humbet kreativiteti i fillimit për cilur të mirën për anë publikut. Por Agoni ka një recetë që kjo të mos i ndodh. Të vazhdoj në qatë njëtën formë, nuk për sforcoj vetën për me prodhu ose me bo video vesh për hirë të se njerës po presin, edhe që është e vërtet kjo se të shkrujnë shpesh, hajde ma, ka një dit që s'ke qitë, s'ke postu kur gjo. Për shëtan është ta për këtë arsye edhe e ruj një farë qefi në krejt personaje që i bëj, sepse më kujtohet diçka në moment saktume dhe thonë, okej, që ke i shkën për parimit, Mitrovicës, edhe e bëj me qefë. Për shëtan është pak pështirë për mund i dalu. Personaje të shumëta që ka sjellu në Instagram, Agoni, kam bërë që të ketë publik të gjërë. Por për regjisorin, cili është favoriti i ti që është më shiruar mësë shumë ti me të? Natyrisht që prej pritjeve dhe prej komenteve njerëzve, Besin e kanë kështu favorit. Për shkak, nështë a unë menoj, për shkak që Besi është rëfys, tregus, storyteller, gjithmonë ka që ka kalzën. Gjithmonë në storjet e ti mrena një minuti, mbrin me kalzu shumë qka, shumë informatë. Nështë ta që kjo është arsia, apo nuk i di edhe arsia të saktat njerëzve pse e përqenë Besin pak ma shumë, mande i është edhe Sinani pak që në një kohë nuk u konë që aqë
i popularizum, ande erët një ko u krasoj kime besin, shpesher për dikone dhe e te i kaloj kime besin me ato teorit konspirative të vetat. Kjo e gjitha erdi pasi Agoni eksploroj filterat e Snapchatit. Mirë po ata që e përdorin këtë rrjet social e din që pas një kohë Snapi ndryshon filterat e largon të vjetrit. E me këtë i bie që edhe personazhet e Agonit do të treton. Snapchati kesh filtera sa dush, kështu që edhe unë kam karaktere sa dush. Ka njerë me nëjë qashko në tipe që më kanë metë në krynë ose që i bëj koma s'kove kështu kur jemi me shëshni, sa që nuk ka bëll filtera që ju ishin për shtatë aty. Ne? Ose ka kërkesa për njerëzve të caktum, a mund është me bo një personaj që është i Prizrenit ose i kësaj këti qyteti, se ka njerëz qef me pa dhe karaktere ndryshme. Po, nëse ajo ndodhë, besoj që gjejmë karaktere tjera për me bo, po për deri sa është diçka që kam ju pëlqy njerëzve dhe kam me marrë që si loj reagime shprej për njerëzve, atëherë nuk po pritoj me bo. Me, apo pas serial, Agoni do të vazhdoj të jap atë që ka brenda imaginatës e ti, për mes rjetëve sociale dhe për një kohë të gjatë. Me ke bote kohë të ato qika që shënë zimë fajnë.